Ballkani Perëndimor përfaqëson një rajon me rëndësi strategjike për Aleancën Atlantike. Stabiliteti, siguria dhe integrimi të cilit brenda komunitetit euroatlantik ka qenë një prioritet në agendën e NATO-s për gati 3 dekada. Duke parë në mesin e shumicës së 6 vendeve që përbëjnë zonën një interes të përbashkët. Ballkani Perëndimor ndikohet nga operacionet hibride të kryera nga Federata Ruse, të pranuara si të tilla në konceptin strategjik të NATO-s të vitit 2022, si kërcënimi më domethënës dhe më i drejtë për drejtë për vendet e aleancës. Rëndësia strategjike e Ballkanit Perëndimor është shumë faktoriale dhe ka qenë një arsye e madhe për angazhimin e Aleancës Veri Atlantike në rajon, që nga vitet 90, fillimisht me operacione jashtë zonës, më pas me një prani të qëndrueshme ushtarake, dhe veçanërisht përmes zbatimit më vonë të partneritetit për paqe me vendet e rajonit, duke siguruar në mënyrë progresive antarësimin në NATO për 3 prej tyre. Zona është në fakt një pikë lidhëse historikisht qendrore midis Evropës, Kaukazit dhe Lindjes së Mesme. Është ende thelbësore për rrugët tregtare që i lidhin ato. Më pas rajoni ndahet midis krave lindor dhe jugor të Aleancës Veri Atlantike, duke luajtur një rol kyç në kompaktësinë dhe sigurinë e përgjithshme të frontit euroatlantik. Rajoni përfaqëson një nga zonat gjeografike më të mëdha dhe të krijuara prej kohësh të investimeve politike për Aleancën. Përqendrimi i shteteve anëtare të NATO-s në Ballkanin Perëndimor është frymëzuar që në fillim nga ideja për të parandaluar zhvillimin e vakumeve të sigurisë në kufijtë e tyre, sipas parimit që mbrojtja e aleancës varet edhe nga stabiliteti i fqinjve të saj. Pajisjet ushtarake të vendosura në zonë kanë imponuar me të vërtet një barierë kundër përshkallëzimit të dhunës, duke parandaluar që tensionet të shkojnë përsëri në konflikt të hapur. Kremlini ka pasur marrëdhënie të ngushta dypalëshe me Serbinë për dekada dhe ka lidhje të forta me disa grupe nacionaliste në Beograd. Në fakt që në vitin 2014 personeli një formacioni paraushtarak të quajtur Garda Çetnike mori pjesë në aksione që rezultuan në aneksimin rus të Krimes dhe pas agresionit rus kundër Ukrainës, që filloi më 24 shkurt të 2022-shit. Anëtar të këtyre organizatave shkua në territoret e pushtuara në Ukrainën lindore për të luftuar për krah forcave të armatosura të Federatës Ruse. Për më tepër gjatë një viti e gjysmë të fundit ka pasur një intensifikim të operacioneve në mjedisin informativ serb nga Federata Ruse, me synimin për të konsoliduar një perceptim pozitiv të Kremlinit në opinionin publik vendas dhe për të promovuar armiqësinë ndaj NATO-s, gjë që mund të degradojë rrezikshëm stabilitetin rajonal. Shfaqja e këtyre sfidave rrit përpjekjet për të përforcuar qendrën e Ballkanit Perëndimor në agendën e NATO-s, duke e ngulitur atë si një nga kuadratet në të cilat materializohet konkurenca globale me rivalët dhe pretendentët për rival. Që
nga fillimi i viteve 2000 me forma dhe objektiva të ndryshme dhe në një perspektivë bashkëpunimi të sigurisë, të 6 vendet e Ballkanit Perëndimor i janë bashkuar programit të partneritetit për paqe të Aleancës Veriatlantike. Ndërsa Shqipëria, Mali i Zi dhe Maqedonia e Veriut janë bërë antar të NATO-s, respektivisht në vitet 2009, 2017 dhe 2020. Dhe ndërkohë që Bosnjë-Hercegovina dhe Kosova ruajnë gjithashtu aspirata të ngjashme. Serbia, që nga antarësimi vullnetar në program, kishte shprehur synimin për të qëndruar neutrale, ende e gatshme për të kontribuuar në stabilitetin rajonal. Tre vendet e rajonit që janë antarësuar në NATO, Shqipëria, Mali i Zi dhe Maqedonia e Veriut, janë aktualisht e integruara dhe po kontribuojnë aktivisht me forcat e tyre në iniciativat që sigurojnë parandalimin në krahun lindor të Aleancës, veçanërisht në kontekstin e prezencës së përparuar dhe aktivitetit të vigjilencës së përmirësuar. Por këto vende janë gjithashtu përfituese të misioneve të policisë ajrore për mbrojtjen e hapësirës ajrore aleate, përmes aftësive dhe aseteve të ofruara nga Italia dhe Greqia. Kosova është për më tepër teatri i operacionit kryesor dhe më të madh të NATO-s për parandalimin dhe menaxhimin e krizave jashtë kufive të aleancës, fal forcës së Kosovës, KFOR. I ndurtuar në qershor të 1999, në bazë të rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, dhe i konfirmuar pas shpalljes së pavarësisë në vitin 2008, misioni ka aktualisht rreth 4500 trupa dhe i përkushtohet ruajtjes së një mjedisi të sigurt dhe garantimit të lirisë së lëvizjes për komunitetet lokale. Shqipëria ishte e para që ju bashkua aleancës dhe po ndjek një proces të strukturuar modernizimi të sektorit të saj të sigurisë. Ky është një tjetër gur kilometrik në përkushtim me vazhdueshëm të Shqipërisë ndaj parimeve të NATO-s, të mbrojtjes së paqes, lirisë dhe demokracisë, si dhe të kundërshtimit të kërcënimeve përmes parandalimit të mbrojtjes. NATO qëndron si aleanca më e suksesshme dhe më e qëndrueshme në histori, që nga pushtimi i Ukrainës nga Rusia. NATO është rritur si simboli gjithë angazhimit tonë dhe veçanërisht si simboli solidaritetit të Shqipërisë me antarët e NATO-s. Një bazë e cila është një tjetër element sigurie për rajonin tonë të Ballkanit Perëndimor, i cili e dim mirë se është një rajon jo i pa rrezikuar nga kërcënimi dhe ambicjet neoimperialiste të Federatës Ruse. Ndaj, shefi i qeverisë shqiptare kërkon edhe më shumë prezencën e NATO-s në vend. Me shpresën dhe besimin që kjo bazë e re taktike ajrore e NATO-s do të shoqërohet në vitet në vijim nga baza e re detare e NATO-s në Porto Romano, gjë për cilën po punojmë ngushtësisht. Shqipëria është një ndër vendet përfituese të misioneve të policisë ajrore të Aleancës Veriatlantike dhe ka investuar gjithashtu në përmirësimin e aeroportit të saj ushtarak të Kuçovës, duke e kthyer në një bazë ajrore taktike të NATO-s.
Po t'i hedhe në sy, kse baze të re është e dukshme, se Shqipëria është më shumë se sa kur e gatshme, që të marrë dhe më shumë për gjejsi, për të mbrojtur, sigurin e paqen. Erdi koha që në Kuçov të ndjet jeona e avionve të NATO-s, mbrojtësve të qijeve tanë, në dekadën më të kërcënuar të historisë moderne, të rajonit dhe të mbarë Europës. Helikopterët Black Hawk, të siguruar me mbështetjen e partnerit ton special strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si dhe dronët Bayraktar në bashkëpunim me Republikën e Turqisë, janë aktualisht në gatishmëri të plotë për të nisur fluturimin nga kjo bazë. Numri tyre do të shtohet ndjeshëm në një të ardhme të afërt. Tirana aktualisht dislokon më shumë se 100 ushtarak në aktivitetet e aleatëve, me një tokë këmbësorie të vendosur në Bullgari, si pjesë e aktivitetit të vigjilencës së rritur. Një tokë për azgjesimin e bombave në Letoni, si pjesë e prezencës së përparuar të përmirësuar, dhe rreth 60 ushtarak të angazhuar në KFOR. Malezi ishte vendi i dytë që u bashkua NATO-s dhe ende ka prioritet në integrimin në strukturat e organizatës. Ndonë se Podgorica ju është përmbajtur objektivave të aftësisë aleancës dhe ka përafruar procesin e saj të planifikimit në sektorin e mbrojtjes me ato objektiva. Vonesa të konsiderueshme vazhdojnë me reformat dhe profesionalizimin e forcave të saj të armatosura. Vëmendje e veçantë është kushtuar blerjes dhe integrimit të sistemeve të komunikimit të përditësuara, sipas standardeve të NATO-s, me qëllim përmirësimin e ndërveprimit me aleatët. Podgorica ka dislokuar vetëm një dyzin personel ushtarak, kryesisht në prezencën e përparuar në Letoni, me vetëm një ushtarak në KFOR në Kosovë. Maqedonia e Veriut ishte e fundit midis vendeve të Ballkanit Perëndimor që ju bashkua aleancës, duke u bërë shteti i saj 30. Pavarësisht se ishte vendi i fundit që u antarësua në aleancë, Maqedonia e Veriut ka realizuar përparim të dukshëm, duke patur tashmë disa njësi që marrin pjesë në operacionet e uthequra nga NATO. Forcat e armatosura të Shkupit kontribuojnë regullisht në stërvitjet aleate shumë kombëshe dhe janë të angazhuara me 80 ushtarak në KFOR, në Letoni, në prezencën e përparuar, si edhe në Irak, në misionin e NATO-s. Bosnjë-Hercegovina ka qenë një partner i Aleancës Veriatlantike, që kur u bashkua me Partneritetin për Paqe në vitin 2006, dhe paraqiti një plan veprimi për antarësimin e aleancës në vitin 2010. Megjithatë, antarësimi i saj është vonuar nga një sër çështjesh të brendshme, duke përfshirë ato të ndërtesave dhe instalimeve në pronësi të Ministrisë së Mbrojtjes dhe rishfaqja e tensioneve ndëretnike për shkak të Republikës Srpskës dhe mundësisë të tërheqjes së pjesëtarëve të saj nga forcat e armatosura. Sarajeva megjithatë vazhdon të ndjek planin e saj të modernizimit, zhvillimit, mbrojtjes, reformës në ushtrinë e saj për periudhën 2017-2027, për të arritur standarde organizative dhe aftësish në përputhje me aspiratat e NATO-s. Sarajeva dërgon periodikisht vëzhgues në disa misione dhe stërvitje të aleancës, por aktualisht nuk e ka aftësin për të vendosur dhe mbështetur nga ana logjistike personelin e saj ushtarak jashtë kufive kombëtar. Kosova paraqet një situatë më komplekse, me forcat e saj të sigurisë të themeluara në vitin 2009, të cilat po i nënshtrohen transformimit
në forcat e armatosura me kapacitet të plot deri në vitin 2028. Ministria e Mbrojtjes e Kosovës u themelua në vitin 2014. Kosova ka mundësi të zhvilloj një aparat modern ushtarak, të frymzuar nga standardet e NATO-s dhe të orientuar drejt antarësimit në Aleancën Veri Atlantike. Me gjitha të ka paqartësi midis shteteve antare në lidhje me përshtatshmërin e një perspektive të tillë, dhe Brukseli duke zyrtarisht kundër këtij skenari në afat të shkurtër. Stabiliteti dhe siguria e vendit varet ende shumë nga prania e konsiderueshme e KFOR-it. Dhe në fund, Serbia është i vetmi shteti Ballkanit Perëndimor që ndjek synimin e antarësimit në Bashkimin Evropian pa asnjë synim për t'u antarësuar në Aleancën Veri Atlantike. Beogradi, i cili identifikoi zgjerimin e mundshëm të njohjes ndërkombëtare të Kosovës si një ndër kërcënimet kryesore për sigurinë në strategjinë e sigurisë së Serbisë të vitit 2021. Megjithatë, ka rënë dakord të forcoj bashkëpunimin me NATO-n përmes një plani veprimi të partneritetit individual. Sipas pikpamjes së Serbisë, kjo nuk është në kontrast me mbajtjen paralele të marrëdhënieve në sektorin e mbrojtjes me Federatën Ruse dhe gjithnjë më shumë me Republikën Popullore të Kinës, nga e cila forcat e armatosura të Serbisë kanë marrë kohët e fundit sisteme armatimi, veçanërisht për mbrojtjen ajrore. Kjo qasje reflektohet edhe në sferën e trajnimit dhe arsimimit, ku ushtria serbe merr pjesë në stërvitje me fqinjët rajonal, Moskën dhe po kështu, në baza bilaterale me vendet e NATO-s. Në përgjithësi, analiza e trajektoreve të ndryshme dhe qëndrimeve strategjike të shteteve të Ballkanit Perëndimor nxjerr në pah nga njëra anë natyrën komplekse të rajonit, dhe nga ana tjetër, rolin që luan alianca në nxitjen e stabilitetit dhe promovimin e sigurisë së vendeve në krahun juglindor të NATO-s. Kjo detyrë, koordinimi i ngushtit së cilës me nismat e Bashkimit Evropian për zgjerimin gjithëpërfshirës në këtë zonë, duket efektive dhe është edhe më e rëndësishme, ndërkohë që shohim shfaqjen dhe rishfaqjen e kërcënimeve dhe tensioneve hibride në zonë. Përleshjet midis protestuesve serb dhe njësive të KFOR-it në trazirat e majit të vitit 2023, dhe akoma edhe më i rëndësishëm, sulmi i kryer nga rreth 30 paramilitarë të armatosur serb dhe të pajisur mirë në fshatin Banjsk në veri të Kosovës, në shtator të vitit 2023, treguan se si fokusi dhe veprimi i Aleancës Veri Atlantike në Ballkanin Perëndimor, veçanërisht në një epokë të konkurencës në rritje dhe të ripërtërirë në shumë nivele, nuk mund dhe nuk duhet të bjerë, dhe kjo është shumë e rëndësishme, si për të ardhmen e rajonit, ashtu edhe për vetë sigurinë e NATO-s.